Me ovacione të gjata dhe emocione të veçanta, ka mirëpritur publiku britanik performancën e sopranos shqiptare me famë botërore Ermënela Jao në premierën e operas Manon, e cila filloi të shfaqet në operën mbretërore në Covent Garden të Londrës dhe do të jepet disa herë gjatë javëve të ardhshme. Në këtë vepër të dramaturgut francez Massenet, Jao luan rolin kryesor në këtë dramë dashurie, ku ajo këndon për 4 orë. Për Top Channel, pas shfaqjes, soprano shqiptare tha se janë shumë e kënaqur me rezultatin e këtij produksioni dhe dua të falenderoj të gjithë kolegët dhe trupën e mrekullueshme të operas mbretërore për dashurinë, energjinë dhe mbështetjen e sinqertë që më dhanë. Kur artistët bashkëpunojnë sinqerisht me njëri tjetrin, rezultatet janë gjithmonë mbreslënëse për zemrat e gjithë spektatorëve, tha ajo. Performanca e Ermënela Jaos ka gjetur një vlerësim superlativ nga kritika dhe media britanike. Gazeta e madhe dhe Independent e Londrës në shkrimin ka shumë gjëra që duhen pëlqyer për këtë produksion. Shkruan për Ermënela Jaos se Mano e Ermënela Jaos del si një lule pranvere në skenë. Aria te dhe vështire eroinës në opera është një sfidë që sopranoja shqiptare e përballon me elegancë maksimale. Gazeta dhe Independent përfundon shkrimin e vet me këto fjalë: si dramaturg, autori i operas Massenet nuk është në të njëjtin ligë si Puccini dhe Verdi, por vazhdimisht Jao dhe tenori Polenzani arrin të mbulojnë mangësitë e dramaturgut francez përmes bukurisë sublime të mënyrës se si ata këndojnë, shkruan The Independent e Londrës. Kritiku Christian Roth i revistës The Stage shkruan se Jao vokalisht është prekse dhe kur kërkohet prej saj, ajo është brillante. Specialistët tjerë britanik të operas shkruajnë në kritikën e tyre se Jao e përballon rolin pa frikë dhe në mënyrë të mahnitshme. Ndërkohë, kritikja e njohur Sarah Stewart shkruan se shfaqja ishte një performancë joshse që zizëllon si diamant dhe shampanjë. Pasti produksioni sopranoja shqiptare, cila është prenotuar nga operat më të mëdha të botës deri në vitin 2019, do të vazhdojë me Traviatën në Paris, Ana Bolena në Teatrin Bolshoi të Moskës, me Madame Butterfly në Hamburg, në Lyon për Simone Bocanegra në rolin e Amelia Grimalit dhe në 10 orë me Traviatën në Vjen. Jao do të jetë sërish në Londër me operan La Bohème në rolin e Mimis e më pas me Sur Angelican dhe Madame Butterfly. Sopranoja shqiptare Ermënela Jao është intervistuar ditë më parë nga stacioni BBC 3 dhe një nga shfaqjet e saj do të transmetohet live për audiencën botërore nga giganti britanik në një nga ditët e ardhshme. Arben Mana e Top Channel, Londër.